Qeveria hungareze do të ndërmarrë një aksion ligjor ndaj kraut ekzekutiv të Bashkimit Evropian, nëse nuk arrihet një marrëveshje për lëvrimin e fondeve për programet universitare. Lajmin e bëri të ditur të njëjtën një ministër i qeverisë Orban. Mbi 12 miliardë euro fonde të Bashkimit Evropian për Hungarinë u ngrin muajin e kaluar, përfshirë atë prej 5.8 miliardë për rimëkëmbjen nga COVID-19 dhe 6.3 miliardë të tjera për mekanizmin e sundimit të ligjit. Kjo do të thotë një shkurtim prej 55% të fondeve që Bashkimi Evropian kishte parashikuar për vendin për tre programet operacionale në kuadër të koezionit politik dhe pritet të prek edhe programi studentor Erasmus për shumë nga universitetet hungarese. Shefi i stafit të kryeministit Viktor Orban, Gergely Gulyas, u tha gazetarëve se kjo ishte e papranueshme dhe e padurueshme. Ai theksoi gjatë konferencës për shtyp se do ta çojë çështjen në gjykatën evropiane të drejtësisë nëse nuk arrihet një kompromis dhe shtoi se do të jetë vetë qeveria ajo që do të financojë programin nëse fondet e Bashkimit Evropian nuk lëvrohen. Arsimi i lartë në Hungari i është nështruar një seri ndryshimesh që prej vitit 2019, të cilat kanë bërë që kontrolli i universiteteve të kalojë tek fondacionet të udhëhequra nga politika në detyrë të partisë në pushtet Fidesz, që sipas Bashkimit Evropian nuk mbrojnë lirinë akademike nga ndërhyrjet politike.